Ali Basha është i zëdhënës i Edi Ramës, njërani i Edi Ramës. Edhe njëherë, sqaroj shqiptarë, Partia Demokratike s'ka asnjë problem, as me gjykatën, as me lobën. Në kuptimin që ka një vendim gjykate i 25 marsit të 2022 në të cilin konsiderohen legjitime të gjithë dokumentat, ndryshimet në statut, e gjithë procedura e kuvendit të 11 dhjetorit. Kjo mbyll çdo gjë. Edi Rama, man peng në përmjet kancelarit regjistrim e këti vendimi në regjistrim e forcave politike. Këtu është gjithë problemi. A ju ka shku dhe më tej, në bashkëpunim me guvernatorën Juri Kim dhe Erjon Velin, e dokumentuar kjo botërisht, kanë ndërhyrë dhe kanë shpallë palat e që kur s'ka qenë palë. Nuk ka histori më të turshme në historinë e drejtësisë se sa kjo. Këta të reguën se s'njojnë as një parim, s'kanë as një moral për të drejtën dhe ligjin. Këta që bërnë këte. Dhe kjo është inexistente për ne. Akti vetëm, ja saj gjykate, ja ti trupi është të konstatoj sa i që janë kohët është i sklavi mirë i Edi Ramës dhe s'ka asnjë legjitimitet në ankesën e ti. Ka që është gjithë problemi. Nuk ka asnjë legjitimitet në ankesën e ti. Por ne vazhdojmë betejën tonë. Është e trisht se si mediat eksponentë në media, jo mediat tërsi, se jam, mediat ka një rol jashtëzakonshëm pozitiv në transparencën e të gjitha këto. Por se si Edi Rama nxjerr lakej dhe lpirës të ti në për studio dhe ekrane për të mashtruar qytetarë shqiptarë për çdo gjë.